Ne mund të bëjmë një rrotullim 360 gradë të vështrimit ton dhe mund të gjejmë në të gjithë të rreth të çështjeve, të sfidave, të problemeve, plot arsye për të thënë e bardhë, për të thënë e zezë, për të thënë kështu apo për të thënë ashtu, por askush nga ne nuk i shmanget dot një vërimet zezë që ne kemi për fat keq ende sot e gjithë ditën në këtë hapësirë dhe po për fat keq krahasuar me të gjitha vendet që sot janë anëtarë të Bashkimit Evropian dhe parë eksperienca të gjitha atyre që kanë kaluar përpara nesh në këtë proces, jemi realisht pa shok, të pa shoq në një pafësi kronike për të dialoguar mes veti, për të mirëkuptuar mes veti, për të gjetur mes veti zgjidhje për ato çështje që rëndom janë çështje të krijuara nga sebepe të natyrës politike, që mund të jenë legjitime, mund mos jenë legjitime, mund të jenë sebepe të mëdha, mund të jenë sebepe më të vogla, por janë gjithmonë sebepe të cilat nuk e konkurrojnë dot në asnjë rast për nga madhësia dhe pesha e tyre, madhësinë dhe peshën e një qëllimi që fatmirësisht këtu në Shqipëri e ndajnë të gjitha partitë, e ndajnë të gjitha forcat shoqërore, nuk kemi në Shqipëri, mbasi jemi rast unikal, asnjë forcë politike, asnjë forcë shoqërore relevante që të predikojë në një rrugë tjetër përveç rrugës së antarësimit në Bashkimin Evropian, që të predikojë aleanca alternative me aleancën strategjike me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, që të predikojë me teza edhe qasje që shkojnë në konflikt me këtë. Dhe gjithë ky qëllim i madh i ndar bashkarisht e bën të duket realisht akoma më problematik faktin që jemi ende të paaft që të komunikojmë shqip me njëri tjetrin, shqip pa përkthyes. Dhe faktikisht rasti i fundit, më i fresti që u përshëndet në mënyrë të përsëritur edhe këtu edhe u përshëndetet çdo ditë, është flagrant. Jemi mbledhur në një ambasadë të gjithë përfaqësuesit e forcave më të mëdha politike të vendit, mbyllur atje me ditë me net për të lënë gjërat siç janë. Për të marrë vesh më në fund që nuk do bëjmë atë që duhet të bënim, po do i lëmë gjërat siç janë. Dhe kur sheh këtë përfundim, njeriu mund mendon natyrshëm, po këtë nuk mund ta realizoni vetë. Pse do ishte nevoja që për këtë ne të kërkonim streh në një ambasadë shumë mike dhe shumë të rëndësishme në këtë vend, dhe pse duhej që ndërveprimi mes nesh dhe komunikimi mes nesh të zhvillohej në disa gjuhë, të kalonte tekstet kalonin në disa përkthime dhe përgjigjet të jepeshin me disa bedel. Unë më vjen keq, po unë personalisht mendoj që kjo do të jetë e fundit. Kjo do të jetë e fundit dhe miqtë tanë, partnerët tanë të paqmushëm nuk duhet të ndjehen më në këtë pozitë, ashtu si kundër edhe besoj zgjedhësit tanë vetë populli shqiptar nuk ka pse të shofi në dyert e ambasadave, për arsye se palët dhe forcat politike nuk arrin dot të ndajnë çfarë është e ndarë dhe çfarë është e përbashkët. Nuk është sekret që në Presidentin e Republikës ne kemi çështje të hapura, por
Patjetër që mund të takoheshim dhe mund të takohemi tek Presidenti i Republikës, mund të takohemi tek Kryetari i Kuvendit, mund të takohemi tek Kryemiftiu i Tiranës, mund të takohemi tek Babamondi, mund të takohemi tek kreu i komunitetit katolik, mund të shkojmë dhe te protestantët për të gjetur një fush ku nga pikpamja religjioze nuk ka anësi, por ne nuk mundet më të bëjmë dialog dhe të bëjmë marrëveshje nëpër ambasada. Kjo duhet të jetë fundit, dhe për sa më takon mua personalisht, kjo është e fundit. Unë dua që të gjithë shqiptarët ta dinë dhe që të gjithë miqt tanë ndërkombëtarë ta dinë se për çështje që ne na takojnë të zgjidhim vetë, nëse vërtet jemi serioz dhe nëse vërtet jemi të sinqert që duam ta bëjmë Shqipërinë antar të Bashkimit Evropian, ne nuk mund të bëjmë më sikur si jemi të njëjtët kur vjen puna për të zgjidhur çështjet bashkërisht. Dhe nëse ky quhet Këshilli Kombëtar i Integrimit, është vërtet pozitive që këtu janë të gjithë krerët e institucioneve, por këtu duhet ishte patjetër edhe opozita. Opozita e sotme është alternativa e nesërme e sotme dhe qeveria e nesërme ashtu si kundër me radhë, sepse siç e kemi parë, jo më kot e thash në fillim, 11 vjet përpara është bërë aplikimi, ka qenë një qeveri tjetër. 6 vjet më parë kemi marrë statusin, ka qenë një qeveri tjetër. Sot kemi kuadrin negociator, është një qeveri tjetër. Nesër, kur të vi dita për të hyrë në Bashkimin Evropian, sigurisht që do jetë një qeveri tjetër, cili do qoftë dhe cila do qoftë forca politike. Në fund të ditës, Bashkimi Evropian nuk është një institucion i konsensusit, në sensin që të gjithë ata antarët Bashkimit Evropian bien dakord për gjitha. Por ajo që Bashkimi Evropian e bën një familje me nivel të lartë demokracie, me nivel të lartë standardesh, me nivel të lartë cilësie të bashkëtesës mes njerëzve dhe mes forcave politike, dhe që karakterizon të gjitha ato vende që i kemi aty në ekran përmes ambasadorëve, është jo se sa shumë bien dakord me njëri tjetrin, por se si administrojnë mosdakordsinë. Mosdakordësia e administruar me dialog, me komunikim, me qytetari, me mirëkuptim, është një gjë, dhe mosdakordësia e administruar me shkulje flokësh, me balt, me jarg edhe me zjarr, është një gjë tjetër. Të dyja mund të quhen shprehje lirie dhe demokracie, po kjo është arsyeja e dallimit mes të dyjave. Nuk e kuptova ndryrën. Jo, patjetër, zonja Topalli, faleminderit. Faleminderit, zoti kryeministër.